ju prezentova me nispën e re, unë tregoj që tashmë janë bërë pjesë vajza, gra, djem, burra nga shoqëria civile, qytetarë të zakonshëm, por dhe personazh publik, për të përdorur ato influencën e tyre në jetën e përditshme për të përfshirë gjithë ata të cilët duan të denoncojnë dhunën fizike, seksuale, por çdo lloj forme të dhunës, por sidomos tek ajo seksuale. Fillimisht përpara se të japim gjithë informacionin e nevojshëm të kësaj fushate ndërgjegjësuese, të kësaj nisme, le të ndjekim pak momente nga podcasti i parë ku në fakt ka një rrëfim. E ndjekim dhe më pas mbetet për të diskutuar me të ftuarat e gjithë situata. Përshëndetje, po dëgjoni podcastin Unë Tregoj, një nisë me organizatës së grave shqiptare në audiovisual, AWA, e mbështetur nga qeveria suedeze dhe UNDP, si zbatim i projektit të thyem heshtjen, një fushat kundër ngacmimit seksual dhe dhunës në Shqipëri. Unë jam Evis Nasto dhe do t'intervistoj vajza dhe gratë të cilat do të ndajnë historitë e tyre të ngacmimit seksual, së bashku me ekspertë që do të flasin për mënyrën se si mund të reagojmë ndaj fenomenit. Me qëllim ruajtjen e konfidencialitetit, emri dhe elementet tjerë identifikues janë hequr, por zërat dhe përjetimet mbeten të vërteta, sepse ne besojmë se ndarja me publikun e këtyre rrëfimeve është vetëm fillimi i një bisede, i një veprimi që mund të na çojë drejt një ndryshimi. Valbona Sulçi ka nisur këtë iniciativë shumë të rëndësishme, por janë përfshirë shumë personazhe dhe emra publik, po ashtu të cilët e kanë shfaqur edhe në rrjetet sociale. Unë tregoj është hashtagu apo emri i kësaj nisme. Ndaj duhet ta nisim edhe me vetë personazhet e cilët sigurisht e kanë nisur dhe janë bërë pjesë. Valbona Sulçi, gazetare, gjithashtu iniciatore e kësaj nisme. Mëngjes, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Dhe Sevim Arbana, gjithashtu aktivistë dhe është bërë pjesë e kësaj nisme si në shumë raste të kësaj natyre. Ne heshëm, kemi 20 vjet që nuk e ndajmë dhunën si fenomen dhe ngacmimet seksuale janë pjesë të së njëjtës gjë sepse është dhunë. Kemi folur natyrisht që prioriteti ka qenë dhuna dhe krimi dhe femiciti, por nuk kemi ndalur se edukuar vajzat dhe gratë për të folur. Mos heshni ka qenë që në 95-ën slogani jon. Mos hesh dhe përfshin të gjithë shka. Tani, megjithatë, njerëzit prapë heshtin. Heshtin edhe nuk e gjenin fushin që të tregonin. Kultura e një shoqërie shumë patriarkale dhe një shoqërie që gjithmonë viktimizon femrën dhe jep të drejtë të fortit. Ky është për mua si aktiviste prej 3 dekadash mendoj që ende jemi në këtë rrethana. Shiko, pjesa e raportimit dhunës ndaj gruas është një shtylle rëndësishme aktivitetit organizatës ku unë bëj pjesë prej vitesh tashmë, që është organizata e grave në audiovizual. Mirë po, në dokumentarin që bën në vitin 2021 të ngrihesh kundër dhunës, pati një pasazh nga drejtoria e policisë së shtetit që merret me dhunën në familje, që fenomeni i ngacmimeve seksuale është më i shpesht, por më pak i raportuari. Edhe lindi një shkëndij aty për të thënë, ok, kjo gjëja ekziston, po pse raportohet kaq pak? Kaq pak, po. Nisur edhe nga konteksti global, sepse ne jemi dëshmitarë të një lëvizje si Me Too-ja, e cila shkundi shumë nga këto sinore të rreme të marrëdhënieve midis gjinive në një industri gigante siç ishte ajo Hollywoodit dhe më bënte përshtypje që në Shqipëri kaloi fare tangent dhe nuk bëri asnjë lloj ekoje ose asnjë lloj jehone. A thua se këtu ngacmimi seksual është një gjë me cilën ne nuk merrem. Si ishin personazhe publike që ishin personazhe publike, shpërthyen dhe tregojnë histori të para 10-20 viteve apo jo? Absolutisht, por edhe flasim për një vend ku sistemi gjyqësor është shumë herë më demokratik se sa. Shoqëria është shumë e hapur. Jo, okay, vetëm te shoqëria, po se ne këtu kemi patur edhe raste që është denoncuar dhe kemi parë që nuk është bërë asgjë. Ke ka raste që edhe këtu duhet ta themi. Ka përshtypjen që po, pjesa e kontekstit ishte për t'i dhënë zë jo vetëm figurave publike, por edhe njerëzve të thjeshtë dhe ju e keni treguar këtu në nisje të kësaj fushate me
autobuzet e linjës së Kamzës dhe patët dëshmi live nga persona të cilët nuk i keni takuar ndonjëherë, as nuk ishin përgatitur që të flisnin, por nga që këto janë shqetësime të mbartura, domethënë njerëzit janë shumë të etur për të folur, por ata kanë frikën e paragjykimit, sepse ajo që neve kuptojmë në gjithë këto vite, edhe në pikpamje të analizës së raportimit të rasteve që është bërë në media për shembull, si gazetare unë shikoj që opinioni publik është më i prirur që t'i gjykoj pa i kuptuar. Gjykoj viktimën. Ne kemi pjesën për të paragjykuar dhe për të justifikuar veprimin, pa e kuptuar, pa e dëgjuar deri në fund, cili është përjetimi që personi ka pasur. Duhet kuptojmë që ngacmim seksual ose shqetësimi seksual, se ndonjëherë bëhet edhe konfuzion me këtë fjalën ngacmimi, sepse hyn në atë zhargonin, më ngacmoi ky djali, ke parasysh dhe jep një konotacion pak po. Edhe pozitiv, por nëse ti thua që ky është një shqetësim, sepse mua nuk më bën të ndihem mirë, nëse është i vazhdueshëm, nëse bëhet në forma të dhunshme, me detyrim. Dhe shkon deri në përndjekje, dhe shkon deri në traumë emocionale. Imagjinoni, sepse kjo nuk ndodh vetëm në rrugë ose në autobus, ku ti ke mundësi të zbresësh nga autobusi dhe ti shmangesh. Mund të ndodhë në vendin e punës dhe ti ke një kontakt të përditshëm me atë person. Po, universitetet, në universitete, në shkollë. Pra, kjo është një kultur e cila duhet inkurajuar për njerëzit që të flasin. Po, ti kishe një rast në Kosovë, ndjesje të ndërpres, ne kishim përpara 2 javësh në Mosgaboj në emision, ne kishim një rast ku studentët e mjekësisë ishin bërë bashkë për të raportuar një profesor në bord, pra as tek institucionet e policisë, po në bord, dhe ishin organizuar me njëri tjetrin. Më thuaj një rast që ti e ke patur në Shqipëri. E kam bërë dhe unë në shera të rastin e universitetit Prishtinës. Një rastet kur ka ndodhur në media dhe prap gjyqet janë fituar nga... Sepse ka dy lloj gjyqesh. Një është gjyqi institucioni... Brenda institucionit? Jo, është institucioni. Dhe tjetër është gjyqi publik. Pra, për të shkuar deri aty, slogani unë tregoj, që unë e kam shkruar këtu dhe se vimin ajo është bashkuar, është për të treguar jo vetëm tek policia, tek linja e këshillimit, të cilët janë numra shumë të rëndësishëm që ne kemi vendosur në të gjithë posterat, jo vetëm në Tiranë, por edhe në Shijak dhe në linjat e autobuzës të Kamzës, që është 129, ju lutem fiksojeni, sepse në atë morinë e madhe të numrave që kemi, nuk kemi asnjëra ato që na duan. 116, 111, 116, 117 janë numra ku ju mund të merrni këshillim, qoftë nëse jeni grua ose fëmi, që jeni shqetësuar nga një veprim i caktuar, qoftë kjo dhunë fizike, verbale, apo... Por, unë tregoj është, tregoj mësuesit, tregoj nënës, tregoj babaj, tregoj motrës, tregoj vëllaj, tregoj shoqes, mos e mbaj për brënda, dhe ajo që ti përmënde që mituja ndodhi për raste 10-20 vite më përpara është sepse mjedisi që ne kemi nuk lejon që ne të tregojmë, sepse vetë të mbijetuarat e këtyre sulmeve seksuale ose shqetësimeve seksuale kanë tendencën të vetë fajsohen. Dhe në fushatën tuaj shumë interesante është fakti që janë bashkuar edhe djemë. E thash dhe në fillim dhe njërë për tyre e kemi gjithashtu në lidhje Skype. Gjeri Miri, gazetar po ashtu, na ka bërë përshtypje për mirë absolutisht që është bashkuar kësaj fushatë. I themi mirëmëngjes. Mirëmëngjes Gjeri. Mirëmëngjes. Pse ndjevet nevojshme që të përfshihesh gjithashtu në hashtagun Unë Tregoj? Shumë rëndësishme në fakt kuptojmë që ngacmimi seksual apo dhuna seksuale nuk zgjedh. Pra, në moment që një ngacmues e bën këtë veprim, nuk merr parasysh se nëna e kujt është, vajza e kujt është, apo bashorta e kujt është. Në këtë kuptim të gjithë ne në shoqërinë tonë, djemë dhe burrat, jemi të prekur direkt apo indirekt nga këto lloj sjelljesh dhe shumë rëndësishme që të gjithë, po themi, burrat në shoqërinë shqiptare ta kuptojnë rëndësinë e mbështetjes së të gjitha viktimave të sulmeve apo të ngacmimeve seksuale dhe absolutisht që të mbështesin ato për t'i raportuar. Duhet kemi parasysh që nuk është e njëjti niveli ndërgjegjësimi
dhe aktivizmi qytetar në gjithë territorin, sepse në qytet apo në zonat saktuara, patjetër që vijon të jenë tabu këto lloj temash, dhe përgjatë eksperiencës time kam pasur edhe mundësinë që të shikoj se si dhe në rastet ku grati kanë denoncuar këto ngacmime apo sulme në autoritetet ligjbatuese, siç është policia, gjatë hetimeve që janë bërë për çështje të caktuara penale, përgjimet kanë treguar që vetë punonjësit të policisë si kanë njoftuar bashkëshortit apo i kanë njoftuar ata cilët kanë qenë në rolin e sulmuesve për denoncimet që janë depozituar. A ka ndryshuar kjo gjëri? Si e shikon ti këtë vështrimin tënd? Mendoj që vijon mbetet një çështje problematike, aq më shumë dhe në mungesën e ekspertizës dhe mungesën e kapaciteteve të nevojshme nga gjitha agjencitë ligjbatuese, duke marrë parasysh edhe larmishmërinë e veprave penale dhe ekspertizat që nevojiten. Sulmet dhe ngacmimet seksuale janë edhe shumë të vështira për të dokumentuar nga pikpamja shkencore, prandaj mendoj që edhe në këtë aspekt duhet punuar edhe më shumë në krijimin e grupeve më profesioniste të hetimit, qoftë strukturat e policisë së shtetit edhe në prokurori, sepse mbi gjithë drejtësia është ajo e cila krijon precedentet pozitive. Ne në fakt atë që po diskutonim mund tregoj në kemi raste që kanë ngacmime seksuale apo edhe nëse mund ta them sulme seksuale, shqetësime seksuale, jo vetëm tek femrat, por edhe tek meshkujt. Ty të ka ndodhur për shkak vetë ndonjëherë? Ne jemi në pozita absolutisht shumë më komode, sepse thash, nuk para ndodhë që në pjesën më të madhe, si që ne kemi parë, ngacmimet janë zakonisht nga burrat drejt grave. Absolutisht ndodhë dhe e kundërta, por tendenca më e madhe është kjo, dhe duke marrë parasysh dhe pasojat që vinë, sepse tjetër gjë është flirti dhe tjetër gjë është ngacmimi seksual, tjetër gjë është sulmi seksual, të cilat kanë një vallëzim krejtësisht tjetër. Dhe në këtë kuptim absolutisht ato të cilat vuajnë pasojat kryesore janë vajzat dhe gratë, të cilat mund përballen me këto në rrugë, në vendin e punës, në pozicione të ndryshme. Pra, ende ti thua për burrat nuk quhet më një ngacmim, nuk quhet një ngacmim seksual. Nuk quhet. Statistikat janë pjesa më minimaliste është ndaj grave dhe vajzave. Tani, që unë e kuptoj që quhet, kjo gjë dihet, por e kam fjalën në përditshmëri. Pra një ende, po të marrësh sot, po të studiosh mentalitetin e djemve në Shqipëri. Nëse dikush... Nuk thonë më ngacmoj. Po pra, thonë më provokoj. Më provokoj. Më provokoj. Okej, do më thënë, nuk është termi i ngacmimit. Ndërsa, vajza dhe gratë thonë gjithmonë më ngacmoj. Sepse, faktikisht është ngacmim. Por, në nivelin e pedofilis, ju keni personat të cilët ngacmojnë pa dallim gjinie. Ngacmojnë si djemt, ashtu edhe vajzat. Pra thot, unë flirtova me të, unë nuk e ngacmova. Ose unë e provokova. E provokova, më provokoj. Kjo femra më provokoj. Është vështirë për... Më provokoj me veshje, me sjellje, me syt, më pak shumë. Do me thënë, është absolutisht... Po që ndodhe të djemt po. Është deke mentaliteti, është mentaliteti, si e shikon ti. E tha dhe Valbona në fakt, pak më për para, se edhe komentet e njerëzve, në momenti që ndodhi situatet kse natyre, viktima fajsot me komentet e tipit e provokoj, ja që fa kishte veshur, kushe të kishte mërdhe një ka pasur. Në gjithë lojet e mentaliteteve janë shumë në shëgjëritësje jona, buri është imun. Edhe nga ngacmimeve seksuale, edhe nga krimeve, edhe nga dhunës dhe nga gjitha. Fajsohen gjithmonë viktima. Dhe jemi shoqëri. E bën vështirë të tregosh kjo situatë? E bën vështirë të tregosh? Absolutisht, e bën për të gjithë, edhe në një nivel më të lartë, do me thënë, të shkollimit, të kulturës që ti ke, e bën shumë të vështirë. Pse? E pare punës, për t'ju drejtuar, si që tha dhe Flori, për t'ju drejtuar organeve drejtësisë, nuk ka ne është katastrofë, katastrofë, ka raste. Ne si organizata kemi raste që kemi referuar prej vitesh, kemi 4 vjetë për shumë që referojmë një rast shumë tipik, dhune, dhe akoma nuk gjithë zgjidhje. Qa ka ndodhur me rastin, nëse mund të sigurisht pa prej kur është fundit? Ti kishe rastin në media për cilin u folë vetëm për para disa javësh, dhe sot ende bëhet është pikpyetja e vërtetimeve. Po, sepse ti, raste, atë po flisja me Valbon, ne kemi një rast nga në qindra raste që vinë nga gratë, është një rast flagrant. Buri dhunon dhe kërcënon me jetë grua, merë fëmijën autikta edhe nga kati 7, është për dorus droge dhe alkoholi dhe është, si që kishë jo stabil. Janë të ndarë? Arestohet, kjo bën kërke, merë urdhën mbrojtje, kemi 4 vjetë që ndjekim, merë urdhën mbrojtje dhe gjykata akoma nuk e ndanë, nuk e divorcon. Ka më absurditet. Sepse nuk e jep divorcin pashorti? Jo, nuk i ka dalë emri, thjesht.
Vones në procedura. Vones në procedura. Imaginoni një ngacmim seksual. Një ngacmim seksual i cili është edhe i vonës. Ne kemi futur në kodin penal para 10 vitesh. Do me thonë, deri para 10 vitesh, ngacmim seksual nuk e ekzistonte si vepër penale. Në 95, ka që ke kodi punës, vetëm. Në 2015 u fut në kodin penal. Do më thënë është erde, po them si në pipam i dike. U ratifikua e fundit e ILO-s e mëzgjarëve të mitus. Dhe këto dua të arritëm të ndalem pak. Që gjykata është vetëm një nga institucionet ku ti mund të gjesh të drejtën. Para se të shkosh atje, ne duhet të ndërtojmë mekanizmat e raportimit brenda institucioneve, strukturave, ku ato ndodhin. Pra, aktualisht, po, tek burimet njerëzore. Ke kodin e punës, ke personin i cili ka të ka rekrutuar, dhe të garanton dhe kemi ratifikuar para 2 vitesh dhe jemi ndërvendet e para. Ideja është që vetë kompania ndërmarja duhet të marrë masat për të ballafaquar versionet dhe për të adresuar shqetësimin e një punonjësi. Pra, nëse unë ndjehem e sulmuar, e ngacmuar, e shqetësuar seksualisht në vendin tim të punës nga e prori, nga kolegu, nga i ftuari, sepse nuk janë të gjitha vendet nga klienti, sepse kemi edhe marrëdhënie me persona jashtë ndërmarjes, unë duhet ta referojnë atë në një strukturë që është brenda ndërmarjes dhe që quhet Komisioni i Disiplinës, a Komisioni i Sjelljeve Etike, i cili duhet ta ngrej me ligj, duhet ta ngrej nga 2022-shi, ne jemi të detyruar të ngrejmë brenda institucioneve, jo vetëm kaq, në administratën publike, neve duhet të kemi, edhe në shkolla, unë duhet të raportojmë. Jo, nuk i kemi, por po i ndërtojmë. Dhe kjo është një thirrje për të qenë të zëshëm, sepse në fund fare, thonë, po ne nuk kemi raste. Pse duhet ta ngrejmë këtë? Që të parandalojmë që të kemi rast të shpërgjigje, besoj. Në sa në greja një gjë shumë shqetësuese që ne na vjen rëndom, ka prindër me fëmijë të vegjël, vajza, kryesisht vajza, 5 vjeçë, 4 vjeçë, 6 vjeçë maksimumi, që ngacmohen seksualisht. Ngacmohen seksualisht. Fëmijët? Po, nga komshiu. Po, rasti që ne kemi publikuar është ka ndodhur dhe ato janë shumë të shqetësuara, ku ti raportojnë, dhe si ti raportojnë. Domethënë janë vërtet sepse nuk është e di pse, sepse nuk është rast 100% pedofilie, se pedofilia është kur ty ta merr fëmin dhe i bën. Kur kapen e flagrancë. Kur kapen e flagrancë. Dhe kjo është. Tash, ky, kemi për shumë një rast. Ne është, fëmija është në 4-3, komshiu është në 4-5. Dhe është fëmiju i komshiut. Fëmija është 5 vjeç, djali është 17 vjeç, diçka e tillë. Qartë. Dhe ka cmonë vajzën seksualisht. E të retë, japë një gjë, komshi. Janë teknikat e atyre që quen drabiqarë seksual. Janë shumë të mirë, prindërit janë shumë të mirë, prindërit nuk e din që apën djali. Tani, prindët e fëmijës, vajzës, ndje në panik. Në panik sepse e kuptojnë, vajza i tregon. Po. Duhet të raportojnë pa tjetër në polici, pa tjetër. Që më thiri, do më i të afrojë. Pa marësi se vogën në moshja të regon që të gjitha. Sepse edhe fëmijët sot janë më të zhvilluar. Janë më të zhvilluar, po. Dinë, flasin për familje që kanë një lojë nivelli, etje. Dhe duhet të mësojmë kufit. Ta shi prave. Familja nuk ka guxim të raportoj. Pse? E para se s'ka besim ke ligji, ke institucionet, ligjvënës, ligjës patuse, nuk ka. Nuk kemi të themi të drejtën, nuk kemi të... Dhe thot, mos ndodhë në një gjë, mos ndodhë në një konflikt shumë e madhe, ma për vete, ma dhja zburit, nuk janë të regonë. Kjo është rezikshme, kjo është rezikshme sepse personin të nga tërë personat të tjerë. Që të gjej gjëra të tjera, anësore që janë, do në rojshpin, se zdi e mirë thot, për të ulloj skenash, skenarish, për të larguar nga jo. Prandaj duhet ekzistojë regjistri pedofilëve. Ka menduar të ta filmoj ose të krijoj prova? Jo, për këtë rast është edhe pak delikate, se është 17 vjeç, djali është. Do me thënë, ngacmimet seksuale janë shumë të rezikshme në të gjithë llojet e moshave dhe nuk e di, unë mendoj që e vetmja gjë që ndryshon mentalitetin është ligji në të gjitha rastet, për çdo gjë.
Po ne jemi akoma me një ligj kaq të cunguar. Por edhe ndërgjegjësimi njerëzve. Ndërgjegjësimi, edukimi është absolutisht. Sepse ne kemi që në, unë thash, 95 kemi ligjen. Kodin të nëbët kulturë. Dhe ju që keni punuar në media, ishe universitetet, televizorët shqiptare, të gjitha, flasë për 2000, 2010. E dini kërë gjitha teknikat e pedofilve për të mos treguar, pikërisht kërë kërcënimi mos i tregoa askujt. Pse i thonë mos i tregoa askujt? Sepse kanë frikë. Kan frikë që nëse merret vesh, ndëshkimi do jetë aq i madh jo vetëm personal, por edhe shoqëror, të themi, në ky gjyq i publik. Dhe ata bëjnë presion aty ku halka është më e dobët dhe fëmijët janë më të dobët sepse psikologjikisht nuk i kanë ndërtuar barierat. Por në këtë rast prindrit nuk do të ky është rasti i ashensorit. Mund të na tregosh të sot patjetër. Mos harrojmë një detaj tjetër Valbona që besoj duhet të jetë shumë e rëndësishme, që çfarëdo lloj gjëje që të ndodh mbas 10 viteve ndoshta edhe mund mos funksionoj tani ky denoncim. Por të jetë aty si gjurmë. Sepse nëse është si gjurmë, është e lehtësisht e vërtetueshme. Faktën ti e ke ndarë në këtë rast, rasti i ashensorit do të mundash. Në ashensorit vajzë reguar të ëmës, e oma është përballur direkt me personin që e ka ngacmuar, i cili ka kërkuar falje, ka kërkuar mbi 50. Mbi 50 personi që e ka sulmuar, ajo ka qënë diku 10 vjeqë. Dhe është përgjëruar që të mos ta bëjtë madhe dhe në kushtet e një loj përbaljeje të tilë, ka ndruar a i shtëpinë. Do me thënë që të mos kishte kontakt me vajzën, por vajza, po, këtë desha tosha, pra nëse do të kishin denoncuar dhe ka ndodhur para se sa ky meni të funksionoshe, a i mund të bëj të një të njërë dhe në vëndet të tjera, dhe pra ndaj regjistri i pedofilve, i cili është tashmë në proces ligjor të themi, është shumë i rëndësishëm për të mbajtur të pastër dhe të mbrojtur sidomos fëmijët, të cilët janë në një mosh dhe situatë të brish dhe prindrit nuk mund të jenë kudo, policia nuk mund të jetë kudo. Pra, nga njëra anë edhe duhet i mësojmë pak fëmijët, jo vetëm me mënyrën se si të komportohen me të rriturit, të vendosin kufi, ku mund të preket, deri ku mund të ndihen ata të lirshëm për të thënë nuk më pëlqen që të më prekësh. Është edukimi seksual që ndonjëherë është një topik vetëm për të treguar zonat intime. Dhe kjo është arsyeja e podcastit që në çdo episod ne kemi përveç dëshmive edhe ekspertë të fushës. Pra në të parin kemi kreun e urdhrit të punonjësve social i cili udhëzon jo vetëm se si të veprohet në të tilla raste, por edhe prindrit çfarë duhet të bëjnë. Në episodin e dytë kemi një trajnere të vetëmbrojtjes personale, Gentiana Susa, e cila mëson se si duhet të reagojmë në rastet të tila. Në të tretin kemi një psikologe, si mund të veçërohemi, pra është një proces i cili duhet të njësë nga personi vetë dhe pastaj nga institucionet. Pra, e kam fjallën që kjo lëvizja e cila është një loj mini mituje, mua më pëlqen ta quaj kështu, është një loj lëvizje në Shqipëri për të nëzitur dhe për të motivuar njerëzit për të mos i kaluar në heshtje episode të cilat lën trauma. Ne duhet ta kuptojmë që shqetësimet seksuale, ngacmimet seksuale, për të shkuar të forma më të rënda që janë dhuna seksuale, përdhunimi dhe plot horore të tjera që kemi parë në gjithë të vite dhe që ne i raportojmë në fazën fundore kur ata kanë ndodhur, mund të parandalohen nëse ne e fillojmë me këtë pjesën. Pra mos e tolero, mos hesht, duhet të mësohemi të tregojmë dhe të kemi besim tek rrethi më i ngushtë, pra familja, shkolla, psikologu i shkollës dhe pastaj institucionet. Dhe ajo që quhet edukimi i bashkëmoshatarëve. Bashkëveprimi gjithë komponentëve. Të nxitur dhe debatet në përshkolla me ndonjë janë shumë të rëndësishme. Edhe debatet në media, edhe debatet në televizion, edhe ndërfimet e historive. Absolutisht edhe online. Kemi një episod që ka ndodhur online. Jo, online do në rëndom. Ke online ka pa fund. Madje ai shumë se personazhet publik më shumë madje i gazetojnë online se ndoshta fizikisht edhe bën përballë është pak më. Por unë mendoj që zgjidhja nuk është që t'i mbulojmë. Jo, jo. Pra, duke thënë që
është një gjë që unë e kaloj edhe vetë, nuk ka asnjë lloj problemi dhe nuk ka nevojë ta bësh kaq të madhe, po ka nevojë ta bësh kaq të madhe. Sepse mund të ndodhë diçka që është më vulnerabël. Nuk zgjidhen problemet nëse ne nuk i flasim. Unë mendoj që shkolla duhet të tregojnë debatet mes vetë nxënësve, të lejnë të lirë të debatojnë në shkollat, domethënë klasat 8-ta, 9-ta, gjimnazet, universitete ku ka ndodhur rëndom. Domethënë ky është mënyra se si ato. Tani megjithëse për ta vazhduar dhe ne bisedën edhe të kishim më shumë histori për treguar patjetër edhe absolutisht do t'i gjeni në faqen tonë. Sigurisht, por ne na kaloj koha televizive. Dhe ju lutem një falënderi për UNDP-n, e cila e ka mbështetur këtë fushat që nga fillimi, sepse janë partner shumë të rëndësishëm. Organizata e Kombeve të Bashkuara në Shqipëri bën një punë mrekullueshme për të fuqizuar këdo që ngre zërin kundër dunës. Mirë, mrekulli. Faleminderit që ju kishim. Ne uroj që asgjë mos ngelet në kuadrin e projekteve, parave që marrin NGO-t, sepse ndaj jemi këtu ku jemi. Unë mendoj që unë besoj që kjo është një lëvizje që ka nisur tashmë dhe nuk ndalet. Duhet të vazhdoj sepse kjo është pjesë e jetës. Kemi aktualisht 100 persona të cilët janë bashkuar. Faleminderit. Faleminderit.